nëse zgjidhet Trump që me idenë që do heqi non gratën e Zotit Berisha. Ju e besoni këtë gjë? Parasi se kjo u bën në administratën e Zotit Trump. Ça ndryshon? Jo ndryshon që iqet një dankë e madhe, merret një është komplet personale për Zotin Berisha. Berisha ka të kaluar atë sepse faktikisht mori prapë 5000 vota. Shqiptarët janë ata që janë. Me damp, pa damp, a i do me të votu të voton, a i do me të votu të voton. Nuk dikon fërë. Po që të ishtohen votat? Po mirë, pak të vendosen kanale komunikimi, se s'ka. Për profesor doktor Sari Berisha, do jetë një fest e mirë, familjare, një abilitin, do bëj fjalimet forta, do akuzoj me Gonigal, do akuzoj Ramën, do ketë retorik politike të bolshme. Por nuk do të ndryshojë raportin e forca me disë të madhës dhe djathës Shqipërinë. Kur Zoti Rama tha, mos Zot fiton Trump te CNN-i në 2015-ën, ju u kujtohet ato çapkëllëqet e adoleshencës edhe të rinis? Mendoj që ai ai ka bërë gabimin e jetës aty. Gabimin e jetës? Besoj po, patjetër. Ai ka qenë koshem, sepse, por, parasysh sepse u gënjyre nga sondajet, se hitha reshe 3.5% për para. Dhe Trumpi ishte i pa përfitëshëm. A i kërredaktori asaj gazetës se mora vesh në Gjermani që në orë njitë nasë bëllë gazetë e a futu i gjumët edhe vuri titlin misë erë dhe Zonja Clinton, president e Zonja Clinton, a futu i gjumët, kërë qëmar mi gjes, dhe adoreshën. Ishte një absurd shumë ma, që të kesh të kërësot gjitha pollet me 3.5% dhe të në basë që në darkë. Sepse presidenti Trump, ose Donald Trump vetë, e ka treguar edhe në biznes që është i pa parashikuar. Ipe, dhe kur, kështë ndodhe. Pande dhe e Rama, përshumë, nuk se mendoj që po fliste për një humbës, që për një fitues. A e bërë, ka bërë, se bërë më besoj, se bërë asë njërë. Jo, tani, sikur i ka regluar ca gjerë, me dhëndrin me... Me një dorë baklava, me një dorë revani, një vëndi vogër, kështë duhet bëjë. Kështë duhet bëjë. Pra, du t'ja përsh një ishull dhëndrit Trumpit, dhe i konsisht me lobet e Sorosana dhe të smajtës Amerikanët, anë bashkë mirë. Kush fiton? Jo, pragmatizmi pas e kjo është politike vërtet. Geopolitike dhe politike është me vërtet. Së mund të bëhet ndryshe. Së mund të bësh me një palë kundë një palë se i ka që i vogël, sa që të shtypin këshu si... Do të bëj spot, po kush fiton nëse më gjesë? A nuk e dhe, mos më fundë. Nuk fundë. Okej, kemi disa foto. Po. Unë e dua shumë këtë foto, për edhe disa materialet të tjera. Kjo është mamaja juaj, aktorin e madhe Besaj Mami, me aktorin e madhë pra të kopo, të pa një orë në disa sferat kinematografisë botërore dhe në Amerikë, që luajti rolin e Skënderbeut, Gjergjanin e famshëm tashmë. A ka kjo rava? Po, jo, po mendoja për pyetjen, shiko, kërë ke parë vetë filmin për e të parë? Së më thënë drejë, së më kujtohet. Nuk më kujtohet. E kam parë, i vogër dhe të kam parë, sepse në zdo 28 në ndorë, kështë faqe në televizionin shtetëror. Jo. Po, po. Në vide 80, e ditë që ndodhte, unë kam qenë në shkollë në Skënderbej, e ditë që ndodhte, këj film nuk transmitohet. Pra syrë të personajë një shimë... Për shkak të personajëve, dhe... U kalua jo, u kalua jo. Jo, jo, në vitet e djetë, gjithë që ndodhë. Dhe jepe i vetëm për shkollës në Erbej, dhe vide gjithë lagja futën... Se s'kishë nevoj për bilet të kine majë shkollës? Ka qenë një periut që pas e u të kalua, redi ka qenë për shkak të zonjës Adivija Ribari, që luan të mamica, dhe që buri saj dhe ajo vetë kanë shkollin të njëpë, se kështë buri në ushtarak të lartë. U dhe i kanë qënë t'internuar, dhe atëre me biografit keqe dhe këshirin nuk... Ma dhe i tha një fëmi, kur po jepesh ati në fshat, kur po jepesh në fshat filmi, i tha, teta Adivija, i tha, ty t'kanë internuar këtu, i tha, se ti ke vrarë shumë turq, i tha, i fëmi i vogli pa fajshëm. Adivija ka që një nga gratë më të bukra të Shqipërisë në të kohë. Gratë më të bukra? A një balerin e nivellit shumë klarë. Tani, më tregot lutem mënyrën se si e zgjodhi regjizori rusë, sepse mbas kësaj foto, i lutem regjia më pas, kam i dokument që a i insiston që pa tjetër Besaj Mami tjetë në shëgjirim, në Bashkimin Sovjetik. Me thënë të drejtën të në detaj që t'i shpret që unë t'i di, po unë nuk i di ka shmija, t'i me të drejtë për që unë t'i di, di vetëm këtë gjë që kërës ajo operacionin që bëhet, prasë i fëllosh një film të madhe, dhe kjo qëhet hynë ke filmet kolosal, për ke filmet me arqime dhe me shpenzime shumë të mëdha, rizorët kanë asistente tyri që bëjnë casting. Pra, do më thënë, gjenë personajës dhe përpushëm. Dhe, sigurisht, për një filmi ishte për
për Skënderbeun, duhet sa më shumë shqiptarët. Për një po, shqiptarë në një nivel profesional të lartë, sepse filmi ka marrë palmën e artë në Cannes. Në Cannes, po. Dhe kjo pak thuaj, ose nuk thuaj fare kjo? Nuk thuaj, sepse është një festival burgjes. Vëndit shpëndur. Palmë e artë në Cannes dhe ti nuk e vleson? Vëndit shpëndur, lere, vëndit shpëndur. Nuk ka fjallë tjetë. Pa më thoshin që mori palmën e artë në festivalin burgjes të Cannes, po ta thonin. Turkët, ma. Do dhe për gjitha taj që nuk e din, si do mos i breziri, këj film, fotografia që është aty, në është pjesë e filmit Skënderbeu, ka marrë palmën e artë në festivalin e Cannes. Po, si film rusë. Mirë, si film rusë, po... Ne, pa, ne kemi benefitet tonë. Aktorët ishin shqiptarë, një pjesë ishin shqiptarë, dhe disa vëndet të gjirimeve, ishin Shqipëri. Po, po, po. Se shumica në mos gabojnë në Gjeorgji, në Ukrajinë. Edhe në Berat. Edhe në Berat, po, po, është ajo e Dasmës. Po. Edhe Kalaj e Kruës. Edhe në Kalaj e Kruës. S'ka me do shumë a Kalaj, po. Do më thënë... A e pisa e hyrjes, a e pisa... Ato gjërat, po. Dhe ju nuk... Shumë janë karton, janë kështu, janë... Dijo, gjë kërështë dhe një mundë të kënaj, ty të të një qëka që ti nuk e nga ta disnë, ose e di dhe nuk e patras të atuash, është që këj film ka qeni konceptuar për dy serie. Edhe ime më ka qenë shumë e mërzitur, gjithmonë, sepse nuk mori vendim nga këshidhi censurës së... Soviet film, dhe Mosk film ka qenë, Mosk film ka qenë shpja produksionet, dhe duke qenë se kishe shumë skena me Venedikasit, kishe shumë skena, po themi, privatet Skënderbeu të jetës ti. Familjarë. Familjarë, ka pas e të skena kur Donia të vëthënë ftohet për shkuan luft, por nuk shkuan, nuk e një kjerë, ka pas kishe shumë një thellim shumë të madhë për gjakmarjen, për fenomen e gjakmarjes. Po, është një, po, që qanë aty. Dhe, se tush, dhe do bëjmë me dy seri të ndaje. Fakt dhe ishëm shumë monumental me dy seri, nga dy ore ca, në kupton? Po pas e o mori vendim që të një gjishe e tëra në një seri, dhe ma gjenon se si të konceptuash një film për 4 ore, po, dhe të mbledhës të shumë. Dhe, me më thoshe gjithmonë që pjesët që sakrifikuan më shumë ishin pjesët mija. Wow! Sepse ishin pjesët më... Ato familjarët, ato. Më familjarët, po kur dilte Skënderbeu njerëzor, jo vetëm Skënderbeu si një i shpatës. Dhe ishe mërzitë më majo? Po, e kishim mërzitë vetëm, e kishim mërzitë vetëm. Dhe gjithmonë i ka pasë, po mirë, ne më ta majmë e shqiptare, për shumë të shkojmë të arkivi Mosk filmit, majmë to filimet, ndë e këti, po ishim absurde. Dhe gjithmonë i ka pasë të gjë, që fakt ato janë aty në arkiv, do t'jenë në arkivi në Mosk filmit. Kur themi Donika, bashortja Skënderbeut, ne kemi imajin e Besa Imamit, dhe varri Donikës është në Spajnë, në Valencia. A ka pasu në endërmënd të vinde i tuf me lule, mamaja juaj, te varri i asaj që kaluaj? Ska shkota një, nuk ka shkota një në Valencia, në maksimumin të një e Romë. E kam në Romë, në Itali dhe në Kosovë, sigurisht, dhe në Balkan. Nuk, shko, për fatë keqë të prinderve të mi, mundësia për televizor e a Shqipërisë erdi në një mosh kur ata nuk ishe shumë të rritë. Jo, kanë qenë shumë me shtetë dhe e moment e fundet. Për duhon, dinamika e televizeve dhe pasaj biletë kanë qenë shumë shtrejta, gjitha kanë qenë shtrejta. Tani, ky është ai dokumenti, relacion bi dërgimin e Besa Imamit në Bashkimin Sovjetik të marë pjesë në filmin Skënderbeu në rolin e Donikës. Sekretari Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë, Manush Miftiu, drejtori Drejtorisë Arsim Kulturës, Misto Treska. Si çdo ditë, filmi Skënderbeu ka role të rëndësishme e artistë shqiptarë të cilët kanë dalë mirë gjatë provave dhe po vazhdojnë punimet në Krime, në Ukrajinë. Regjizori i filmit, Jutkovic, ka kërkuar me insistim. Se ka, është ka... Me insistim, që ajmë atë njërë atje, futë atje, një aktore, do si do. Që të lozë rolin e rëndësishëm të Donikës një artiste shqiptare dhe ka propozuar për Besa Imamit. Ne mendojmë se aktoreja Besa Imamit është në gjendje që të pregatis dhe të lozë rolin e Donikës. Masi në punë e saj si aktore teatri popullor, ka të reguar vullnet e talent. Po vullnet jërë, pasaj talent, e? Kjo është e bukur jërë. Shtoj... Jemi në kone komunizmi dhe... Po, vullnet njërë, pasaj talent. Shtojmë se Besa Imami, kote fundi, ka qenë sëmur dhe shtruar në senatorium. Qa kishë mamaja? Po, ka patur një, do të thonë një, quet infiltrat, ka qenë një para tuberkulos, jo tuberkulos. Wow. Vojti? Ja, e mori vedem, por atere... Që dojë keqë ishte kjo ko? Gjithë rrinë, atere ishte vdekshmëri shumë e lartë të tuberkulosë.
dhe ki gjithmonë një lloj malinkorie që domethënë tani jeta jon ka qere, kishte çkishin një këngë, po wow. Ndonte një këngë ato që këndoshin maternitet. Në lidhje me këtë komit sanatorium sa dos maternitet. Në këtë komiteti kulturës dhe arteve, komiteti kulturës dhe arteve na informon se mjekët deklarojnë se gjendja e saj shëndetësore nuk ndalon as pak atë që të shkojë në Bashkimin Sovjetik dhe të losë rolin e donikës. Po si humblon komiteti qendror ti për pesa i mamit? Po, ta thash... Dhe foton tjetër, dokumentit tjetër të Mehmetçiut, dhe mas kësaj, se ishte një pirë me dokumenta, zoti Zhej. Si kam parë asnjëherë, herë të parë sot. Jo, sekretariati Komitetit Qendror në mbledhjen e datës 19/12/52, pasi mori në shqyrtim propozimin e drejtorisë arsim kulturës Komitetit Qendror, vendosi të dërgohet në Bashkimin Sovjetik aktorja e teatrit popullor e teatrit, e jo teatrit. Oh. Besa Imami për të luajtur rolin e Donikës në filmin Skënderbeu, që është duke u përgatitur. Me autorizim të sekretariatit të Komitetit Qendror, sekretariati Komitetit Qendror Mehmetçiu. Ah, bëm po sap se dëgjoj, që nuk e di, ja që nuk është aq. Nuk është aq e thjeshtë. Nuk është aq e thjeshtë, nuk është aq e zezë çdo gjë që thuat. Pa, kuptoj. Jo, ky është një vlerësim profesional. Po, do të thon aty institucionet ishte shumë të interesuara që në Bashkimin Sovjetik që ishte se thosh, këtë jonë, ishte qëllë i shtatë, ishte rreth i shtatë i prajsës, ishte gjë më admirushme dhe më adhurushme që ata kishin, të kishin aktor të denjë që të konkuronin me aktorët e mëdhej të Bashkimit Sovjetik. Dhe Rizori Jutkeviqi ka shkruar dhe në kujtimin të ti për filmin Skënderbeu, njohen me... Aktor. Me Besa Imamin. Me Besa, ka, po, nuk e kam lezuar këtë. Dhe çfarë thotë? Thotë paka shumë që kure e pash me pash në jetë që u prezentua, po? U duk një vajzë shumë thjeshtë, e veshur edhe më thjeshtë, dhe e mendova se nuk do ishte ajo që duhet, kure pash. Por sa bura tha syri në kamera dhe bëra kinoprov, kuptova që mu shfaq se së kisi një krasim, se ke presu të pradhat kur nga një vajzë thjesht dhe një princesh, ato që thot dhe befa sot, kure pash të kamera dhe i dhash të interpretoj, ajo thjesht si e saj u shëndrua befa së një klasë shumë të lartë, dhe unë thash që ajo është mbretresha shqiptarëve, si kështë që e të në ndoni nga ishte mbretresha. Mbretresha, po diskutim. Ngura mbretit.